Gjatë 24 orëve të fundit janë ndëshkuar me masën administrative 3.000 lek 690 qytetarë që nuk kishin vendosur maskat mbrojtëse. Policia e shtetit ka publikuar shifrat për sa i përket bilancit në 24 orët e fundit në lidhje me qytetarët që nuk kanë zbatuar masat e vendosura nga qeveria. Janë vënë 523 gjoba për qytetarët të cilët janë hasur pa mask mbrojtëse, si dhe janë dëshkuar 167 pasagjerë pa maska, dhe që nuk ishin lidhje familjare me drejtuesin e mjetit. Po gjatë kontrolleve janë shoqëruar në ambientet e policisë në të gjithë vendin, dhe shtetat që nuk kanë pranuar t'i tregojnë punojësve të policisë dokumentin e identifikimit apo nuk e kanë patur atë me vete. Zbatimi i masave antikovid gjatë 24 orë të fundit janë ndëshkuar me masën administrative 3.000 lek, 690 qytetarë që nuk ishin vendosur maskat mbrojtëse. Krahas përmbushjes së detyrave funksionale për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e palishmërisë, strukturat e policisë kanë vijuar kontrollet në teren në të gjithë vendin, për të monitoruar zbatimin e masës së re për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Mbajtjen e detyrueshme të maskës mbrojtëse, e cila është detyrim për të gjithë qytetarët që në momentin që dalin nga shtëpia. Gjatë kontrolleve në ambiente të ndryshme në të gjithë vendin, shërbimet e policisë kanë konstatuar se shumica e qytetarëve i kishin vendosur maskat mbrojtëse edhe gjatë orëve të mbrëmjes. Po gjatë kontrolleve janë evidentuar dhe ndëshkuar 523 qytetarë që nuk i kishin vendosur maskat mbrojtëse dhe për këtë arsye secili prej tyre është ndëshkuar me masën administrative me vlerë 3.000 lekë. Gjithashtu nga ana e shërbimeve të policisë rrugore në të gjithë vendin janë konstatuar dhe ndëshkuar me masë administrative 3.000 lekë, 167 pasagjerë që janë konstatuar pa maska në automjete private dhe pasagjerë pa maska mbrojtëse në mjetin e transportit publik. Po gjatë kontrolleve janë shoqëruar në ambientet e policisë në të gjithë vendin 10 shtetas që nuk kanë pranuar t'i tregojnë punojësve të policisë dokumentin e identifikimit apo nuk e kanë patur atë me vete, të cilët pasi kanë paraqitur dokumentin e identifikimit janë dëshkuar me masën administrative 3.000 lekë dhe në më pas janë lënë të lirë.